Përshëndetje të dashur nxënës. Me ju do të jem unë mësuesja Arjeta Gjemajdi. Sot së bashku do të mësojmë në lëndën e matematikës, njësia mësimore sfera dhe cilindri. Njësin e kaluar, kemi mësuar për trupat geometrik, kubin dhe kuboidin. Ti rikujtojmë ta. Kubi, pra është një trup geometrik, ka 6 faqe, është shumë faqësh, ka 8 kulme, ka brinjë të barabarta, ka 12 brinjë, po ashtu ka si përfaqe katrore. Ndërsa, kuboidi është trup geometrik, ka 6 faqe, 8 kulme, shumë faqësh, ka si përfaqe drejtëkëndëshe dhe 12 brinjë. Ne sot do të mësojmë edhe për 2 trupa të tjerë geometrik, për sferën dhe cilindrin. Këtu kam paraqitur sferën dhe cilindrin. Sfera është një trup gjeometrik i rumbullakët. Nuk ka as brinjë, as kulme. Sfera ka qendrën dhe rrezën. Ndërsa, cilindri është trup gjeometrik. Për baza ka 2 sipërfaqe rrethore. Që lidh 2 bazat, si përfaqja që lidh 2 bazat, është mbështjellësi i cilindrit. Te cilindri duhet të dim rrezën e bazës dhe lartësinë e tij. Pra, këtu kam paraqitur sferën. Sfera është bashkësia e të gjitha pikave në hapsirë, të cilat kanë largësi të barabartë prej një pike të fiksuar. Pika e fiksuar quhet qendër e sferës, kurse distanca e cilës do pikë të sferës nga qendra quhet rreze e sferës. Cilindri. Si përfaqja e cilindrit përbëhet prej 2 bazave, dhe si përfaqës ansore të cilindrit, pra si përfaqja e mbështjellësit. Së bashku, t'i gjenë disa objekte që ngjasojnë ose ngjajnë me këto trupa geometrik. Pra, këtu kemi një portokall. Portokalli ka formën e sferës, po ashtu topi ka formën e sferës dhe globi. Ndërsa, formën e cilindrit kanë gota, shkumësat, po dhe daullja. Të dashur fëmijë, tash do të vazhdoj me detyrat e shtëpis. Detyrë shtëpie është të ndërtoni një sferë dhe një cilindër duke përdorur plastelin. Fotot e trupave geometrik të ndërtuar me plastelin të dërgohen në formë elektronike të mësuesja e klasës. Miru pafshim, herave tjera.